mbetur, pra në total është 35 milion euro. Është një fond i pamjaftueshëm për të mbështetur dhe për të nxitur bujqësinë shqiptare. Gjithmonë ka një vit kuqe që pjesa poshtë nuk përfiton. Patjetër, gjithmonë ka qenë ajo pjesë, është mekanizëm normal në lidhje me shfrytëzimin total të fondit në varësi të aplikimeve. Por ajo përsëri do të ndaloj tek çështja e vendeve të rajonit. Për herë të parë si vjet ne na ka penetruar molla nga Serbia. Pse? Sepse me një kosto, me një çmim më të lirë se jona, për arsye sepse fermeri në Serbi është subvencionuar nga shteti për prodhim, për sasi prodhimi, për njësi sipërfaqe, të cilën neve këtë nuk e kemi bërë. Pse se kemi bërë? Sepse kemi shumë elemente të tjerë që ne duhet i riparonim që të arrinim ke kjo. Pra, ajo që do thoja, për së dyti, përveç fondit që është i pamjaftushëm, është edhe hartimi skemave. Kemi hartim skemash të cilat janë të pa efekshme. Duhet ishim më strategjik, në mënyrë që ai fermeri të ndjehet mirë.